e mësafir kam Nicole Farnsmoth, është menaxhere e programeve dhe udhëheqëse e hulumtimit nga rrjeti i grave të Kosovës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se i gjeta, faleminderit për ftesën. E mirë se ardhur, Nicole. Na tregoa si kalua gjatë ditës së sotme. Bëhet fjalë për një projekt dhe një hulumtim shumë të rëndësishëm. Faleminderit shumë, ka shku shumë mirë bashkë me ministrinë. Ndoshta është mirë të shpjegon pak për hulumtim. Kjo është një analizë gjinorë, ne kemi bo bashkë për Ministrinë e Diasporës, me financim prej Austrian Development Cooperation. Kjo është pjesë programit tona të ndimu e Ministrinë e Kosovës të zbatu ligjin për barazi gjinore, ma specifikisht për bajgjetimi i përgjeshëm gjinorë. Është tash një obligim për qëto institucion në Kosovë, por është diçka e re, edhe ne si rjeti e grave do të ndimu pak të zbatu këtë ligjë. Mirë, cilat janë të gjeturat në fakt dhe a ka filluar të zbatohet ligjë? Në fakt është në fillim për kjo ligjë edhe çdo herë hapin e parë është të boni analizë gjinorë, sepse ne nuk e dim nëse kemi zbatuar këtë ligjë, nëse nuk kemi dhënat mirë. Por të gjithra interesant, ose jo shumë e re, e para është me pagët dhe me ditjet. Ne kemi pa prej analizë për 3 vitë, burrat kanë marrë shumë pagët dhe meditje se gratë në këtë ministri. Ma specifikisht në vitin 2016, burrat kanë marrë 70% të shpenzimet, kurse gratë kanë marrë 30%. Edhe kjo është diçka si çdo vit është një problem, por jo vetëm në këtë ministri, por në çdo ministri në Kosovë. Edhe është lidhje me faktin gratë nuk janë në pozitën vendimarrës, edhe burrat ka pagën më të lartë. Po. E kjo është një rapi problemeve. Do të thotë ka që vetëm Ministria e Diasporës që keni bërë këtë hulumtim? Me pas besoj që do të vazhdojnë edhe me ministrit të tjera. Në fakt, kemi bashkëpunuar deri tash me 6 ministrin. Të arshme nuk e di se do të vazhdojnë, sepse jemi shumë kënaqër Agjenci për Barazi Gjinore është të bashkëpunuar me Ministri e Financeve të integru një perspektiv gjinore në krejt proces e bugjetit. Edhe shpresojmë në fund ditë nuk ka nevoj për ne. Një të gjithurat i që? Po, tjetër. Për subvencionit dhe transferet, sepse janë grant të vogël lidhje me punit e Ministrisë së Diasporës. Edhe ne kemi pa prej krejt shpenzimet në vitin 2017, 20% ka shku për gratë, do më thonë 22.000 prej 110.000 euro. Edhe kemi rekomenduar të përdorin masët afirmativ për ma shumë gratë të marrën disa subvencionet lidhje me punit e diasporës. Po, këto janë disa prej të gjiturave. Në fakt, hulumtimi sa ju ka zgjatur, sa ko keni bërë? Kemi punuar krejt vitin, sepse marrën shumë kohë të marrën dhënave dhe të diskutu edhe bashkë me ministri dhënave edhe pse ekziston edhe që ka thënë dhënave. A ka pas ndonjë vështirësi që e keni pasur? Vish problem si kemi në krejt ministri si shumë dhënave nuk janë me sistem elektronik ose nuk janë sistemizuar mirë. Për shembull, kolege ime ka nevoj të shkon për krejt dokument sa gradë, sa burat të numru, edhe është shumë i lirë vish të bo një sistem edhe të arshme është ma letë këtë. Ma letë, po, se edhe kohën u akursen edhe juve, por bësej që edhe ministrisë të të valetë sante. Mirë, unë bësej që ka pasur edhe rekomandime, por do dojë të flasë për cilat projekte kryesisht bëhet fjalë kur rëndohet bugjeti për gratë, në qëfar sektor? Në fakt, nuk është bugjeti për gratë, është bugjeti për barazi. Diçka ndoshta është pak interesant, prej këtë hulumtim ne kemi pa janë shumë ma shumë praktikant si janë gratë, kush janë të punu në ministri prej diasporën, si burat. Do më thonë në këtë rast, një rekomendim është për ma shumë burat si praktikant në ministrisë. Do më thonë është si ne shpenzojmë bugjetin ma barabartë të mes gratë dhe burat, jo ma shumë
Me pas, po, gratë. Për cilat projekte kryesisht shpenzohet më shumë kur janë në pyetje gratë? Në çka kryesisht ju japin projekt? Për kjo nuk kam bërë analizë më shumë specifik. Po, në çka jeni fokusuar, pra në lidhje me këtë analizë, hulumtimi? Kemi fokusuar në çdo kategori e bugjetit. Do më thonë e para, si kam thonë, është lidhje me pagat dhe me ditjet. Edhe kemi diskutuar për mallrat dhe shërbimet. Kjo është më shumë shpenzimet për disa vizitë edhe takimet jashtë shtetit, edhe për subvencionet dhe transferet, edhe pak për programet. Për programet nuk ka shpenzimet shumë, këtë ministri, nuk ka një bugjet shumë, por kemi diskutuar më shumë si mund të involvojnë gratë më shumë, për shembull, në qendra kulturore, jashtë shtetin, në diskutimet e diasporës edhe të nevojit e diasporës. Po, rekomandimet cilat janë? E parët të marë masët të formative për të inkurajgju ma shumë gratë të aplikojnë për pozitet në të gjithë nivall vendimarës, mrenda ministrisë, dhe kjo është në fakt një rekomendim për qëto ministrisë, sepse gratë nuk janë të punun mrenda qeveria si janë burat tash. E dyta kemi rekomendu të inkurajgjojnë ma shumë të rinë burat nga diaspora të marën pjesë në programet për praktikantëve, sepse nuk janë pjesë marë si janë vajzat. Edhe kemi rekomenduar të bëjë më shumë analizë gjinor lidhje me punët dhe programet e qendrave kulturore jashtë shtetit, të ofrojnë shërbimet si janë lidhje me nevojat e grave edhe burrave. Edhe patjetër si është një rekomendim për çdo ministri edhe një herë, të integrojmë një perspektivë gjinor në ligjin dhe politikë e ministrisë, edhe kemi inkurajgju të involvojnë zyrtar për barazi gjinore ma shumë në proces, sepse ajo është një ekspert edhe mund të kontribuojnë me rekomendimet edhe të ndihmojnë në këtë proces. Po, jemi në fund të bisedës, çfarë do të ndihmoj ligji kur fillon edhe të aplikohet sa i përket barazisë gjinore? Këtë raport? Në aspekt të përgjithshëm, ligji çfarë do të na ndihmonte? Mendoj ligji për barazi gjinore është një hap shumë rëndësishme, sepse nëse nuk kemi ligj, nuk kemi një bazë për fillimet. Por tash është rëndësishme të zbatu, edhe të zbatu për bugjetimi e përgjithshëm gjinor, për shpenzimet e shtetit, sepse është shpenzimet prej ne, taks pagusve, si mund të shpenzojmë ma barabart, për nevojat e grave, por edhe për nevojat e burrave. E jo më shumë për të burrave, siç bëhet. Jo, më barabart, edhe për qëllimet lidhje me barazi gjinore. Edhe për kjo 50%, sepse ligji për barazi gjinore tha ne kemi nevojë për barazi në qeveri, edhe kjo do të kontribuojnë patjetër të shpenzimet më barabart. Por mendoj janë shumë aspekt tjetër për ligjin, edhe është shumë mirë inkurajoj krejt qytetarë të hapin websajtin, të lezojnë, është shumë thjeshtë, është shumë shkurt, por ka shumë drejt atje për burrat edhe për gratë. Uroj që të bëhet në mënyrë të barabartë, por në kohë jemi në fund bisedës, do doja të di po flisni shqip shumë bukur. Që sa kohë jeni në Kosovë? 14 vit. Jeni nga Amerika? Po. Dhe jeta në Kosovë ju pëlqen? Po shumë. Mirë. Faleminderit shumë edhe sot që ishe pjesë e jona. Faleminderit. Unë uroj që të kemi edhe herë tjera mësafire. Faleminderit shumë. Jemi mirë sa ardhur.